për kundër vendimit të gjykatës kushtetuese për pensionet kontributanse, vazhdoi diskriminimi me 15 vjeçin prapë. Ligjet e ish Jugoslavis interpretohen si pas dëshires, pra 15 vjeç është ligj i ish Jugoslavis. Dhe ate interpretohet 15 vjeçi, ndërsa i njëti ligj para sheh, që në rrasë se ju nuk i plëconi 15 vite deri në ditën kur delin në pension, keni të drejten e blerjes e deri në 3 vjet të stajit. Ky nuk implementohet me ante këti ligjit. Me këtë ligj, Kosova është vendi vetëm në botë, i cili nuk i nje avancimet profesionale dhe shkencore, që i kalshu vetë shteti jonë gjatë viteve 89-99. Këto nuk nihen për pensionim, ndërsa nihen për punësim. O Zotë, vetëdisoj kosovarët, kundër kësaj mendësie totalitare, antiprendimore dhe anticytetare kosovare. Neve dje kemi propozuar që paragrafi 2.2 i nenit 8 për A për pensionin parcial kontribut dhënës të largohet. Arsyeja, shumica të dëbuarve nga puna nuk kanë dëshmi lidhur me largimin nga puna, pra i largu pa vendime. Këta nuk mund të sjellin dëshmi që janë larguar dhomshëm. 2. Kemi propozuar amandamentin e dytë për mundru paragrafi 2.4 i nenit 8a. Pra të aplikohet parimi proporcionalitetit si pas viteve kontribut paguese deri në vitin 2002. Dhe amandamenti i tretë që është propozuar ka qenë që në paragrafin 4 të të njëjtit ten, ku lartësia pensionale për pensionimin parcial për se cilin nivel të përcaktohet si pas formules duke startuar nga 20% shqipaves dhe të shtohet përqinja për 1%. Fatkesisht, edhe kjo nuk është aprovuar. Realisht, ne jemi si aliancë shumë të brengosur, për shkak se jemi vërtet në një situatë jo të mirë politike në vend. Dhe me të drejtë, mendoj që bëjmë një pyetje. Çka duhet të ndodhë këti vendit më tepër që të vetëdijsohet? Për derisa në skenën ndërkombëtare, nuk kemi asnjë njohje, u prishëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, na u vendosën sanksionet për herë të parë nga viti 99 dhe u përjashtuam nga Defender 2023. Ndërsa në skemën vendore, dështuam në reformën ekonomike, arsimore dhe shëndetësore,